Emërimi Alexander Sasham nga Departamenti Amerikan i Shtetit i Zëvendës ndihmës sekretarit për Ballkanin Perëndimor, postë të cilit mbante Gabriel Escobar, është mirëpritur nga një host të diplomacisë, të cilët e përshkruajnë si diplomatë antirus dhe që nuk ka ndonjë predispozitë favorizuese ndaj Serbisë. Ish deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe aktivist i kauzës shqiptare në Shtetet Bashkuara të Amerikës për më shumë se dy dekada, Fatom Bislimi, thot për Albanian Post se Sasha, një ecë diplomat i shquar derisa ka kërkuar dhe angazhimin më të madh të qeverisë për të afruar, nuk ka ndonjë predispozitë favorizuese ndaj Serbisë. Është goxha antirus, shohim tani se do të mund qeveria ta kthejë në favorin ton, tha Bislimi. Megjithatë, sipas tij, për te secilit individ, Kosova duhet të fokusohet në marrëdhëniet qëndrueshme dhe unike me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe Zotërika Senov dhe kushdo tjetër do të përcojë mesazhin e interesit nacional strategjik të SBA-ve dhe në Kosovë. Është detyra jon si Kosovë veçanërisht e qeverisë që të sforcojë tutje marrëdhëniet të SBA-s. Emërimi i Kasenov për Bislimin është një mundësi për një ristartim të angazhimit serioz dhe dinjitos të Kosovës ka shi marrëdhënieve me SBA-t në prag të zgjedhjeve prezidenciale. Derisa ka shtuar se duhet jemi shumë si hapur të bëjmë të pamundurën, të mos dalim jashtë orbitës së interesit gjeopolitik amerikan, po dolëm vorbulla dinamikës së shtuar të zhvillimeve ndërkombëtare. Friksojmë se mund të na përplas skëterave të atyre që konsiderohen jo më shumë se monedha kusuritjesh në mes të marrëdhënieve që përcaktojnë dhe rendin global, po thecoi Bislimi. Kanë kaluar disa ditë që kur mediat serbe dhe qeveria e Beogradit njoftuan si arretisuri nga burgu i Srimekonikës, Faton Erizi është vrarë në afërsitë të Loznicës. Megjithatë, ende nuk ka ndonjë njoftim zyrtar nga autoritetet serbe në lidhje me kohën dhe mënyrën se si do të mund të sillet në Kosovë trupi pajet i Faton Erizit, i cili u vran nga autoritetet serbe më 19 korrik. Erizi, që ishte arretisur nga një burg në Kosovë më 6 korrik, u bë dyshuar për vrasjen e një policisë serb dhe plagosjen e një tjetri në orët e para të 18 korrikut në Loznicë, qytet në pjesën perëndimore të Serbisë. Kërkimi i disa orësh i policisë serbisë për Faton Erizin rezultoi në kapjen dhe vrasjen e tij. Me 22 korrik, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës së Kosovës bëri ditur se kanë konfirmuar identitetin e Erizit nga shenjat e gishtërinjve të dërguara në autoritetet serbe përmes drejtorisë së bashkëpunimit ndërkombëtar policor. Nuk ka dërt misioni të BE-s për sundimin e ligjit në Kosovë. Sipas mandatit aktual, ULEX mbështet policinë e Kosovës në fushën e bashkëpunimit policor ndërkombëtar, përfshirë këtu Ministrinë e Punëve të Brendshme të Serbisë. Prezidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik tha se Republika Srpska nuk ka arsye të qëndrojë në Bosnjë dhe Hercegovinë, e cila si sa i është saktësisht e njëjtë 30 vjet pas luftës. Ne nuk kemi asnjë arsye aktuale apo të mundshme për qëndruar në Bosnjë dhe Hercegovinë, tha Dodik. Ai deklaroi se Republika Srpska është e papranueshme për politikën bosnjake, duke shtuar se politikanët bosnjak çohen çdo mëngjes me urrëtie për Republikën Srpska dhe vetëm atëherë ngrohen nga dashuria për Bosnjë dhe Hercegovinë. Sistemi në Bosnjë dhe Hercegovinë është i tillë që mund të zgjedhë shumë, dhe ai sistem është i paqëndrueshëm, tha Dodik. Ai gjithashtu tha se të huaj ndikojnë në të menduarit e strukturave të caktuara në Federatën e Bosnjë-Hercegovinës. Ai akuzoi ambasadën amerikane në Bosnjë-Hercegovinë për sistai pjesëmarrje në zhvillimin e një lufte hibride të përhershme kundër Republikës Srpska, duke shtuar se pretendimet e fundit dhe absolutisht të pasakta nga kjo ambasadë e Republikës Srpska gjoja është në prag të shkatërimit financiar dhe do të falimentoj, flasim për këtë. Është e gjitha një gënjeshtër absolute. Sot Republika Srpska është më pak borxhlir në rajon dhe këtë vit, për shembull, ne kemi kthyer 250 milion marka të konvertueshme, rreth 128 milion euro më shumë nga burimet tona. Gjë ka ulur borxhin ton nga 34 në 32%, tha Mutej Dodik. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka kryer hetime në bashkëpunim të ngushtë me Byron Kombëtare të Hetimit, Agjencinë Federale, Shërbimin e Sigurisë Diplomatike, Zyrën e Hetimeve Kriminale, jashtë BE-ave me prezencë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, Njësia Speciale, Mburoja Përbashkët, si dhe me Drejtorinë Vendore të Policisë Shkodër, për një grup kriminal që kryen të kalim të paligjshëm të kufirit për disa shtetas shqiptar. SPAK njofton se nga të dhënat e hetimeve të drejtanishme ka rezultuar e provuar ekzistenca një grupi kriminal i cili ka organizuar dhënien ndim për kalim të paligjshëm të kufirit për disa shtetas shqiptar përmes dokumentacionit të falsifikuar me destinacion përfundimtar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo veprimtari kriminale dyshohet jetë mirë organizuar dhe në nivel transnacional, pasi kalimi i paligjshëm drejt SBA-s rezulton të jetë kryer përmes shteteve Shqipëri, Itali, Spanjë, Meksik, SBA. Modus operandi i ndjekur nga personat e përfshirë në këtë veprimtari kriminale konsiston fillimisht në krijimin e kontaktit mes personave të interesuar për të ikur drejt SBA-ve dhe personit nën hetim, LM, i cili me qëllim kalimin e paligjshëm në kufi kryente në bashkëpunim me shtetas të tjerë veprime si prodhimi në kohë të shpejtë dokumentave të identifikimit të falsifikuar, prera biletave të udhëtimit, pajisja me aparat celular të rinj dhe numra telefoni sipas shteteve ku kryet udhëtimi.
Ministri e Shtetit për Administratën Publike dhe Antikorrupsionin Adeja Pirdeni. Këtë të hën prezentoi strategjin ndërsektoriale kundër korrupsionit. Kjo strategji ka synim tre qëllime kryesore. Parandalimi korrupsionit është qëllimi i parë, i cili ka për objektiv forcimin e kornizës ligjore dhe kapaciteteve institucionale, forcimin e transparencës e deri në promovimin e integritetit të sektorit privat. Qëllimi i dytë është ndëshkimi i korrupsionit dhe ka për objektiv forcimin e kapaciteteve ligjzbatuese si dhe atyre profesionale për hetim penal efektiv, ndërsa qëllimi i tretë është ndërgjegjësimi dhe edukimi kundër korrupsionit, kur objektiv ka rritjen e ndërgjegjësimit të qytetarëve për pasojat negative të korrupsionit, si dhe edukimin e të rinjve mbi etikën. Por sa është kostoja për të zbatuar gjithë objektivat e strategjisë kundër korrupsionit? Sipas dokumentit, qëllimi i parë, i cili përkon në parandalimin e korrupsionit, do të kushtojë rreth 910 milion lekë për të zbatuar. Qëllimi i dytë, i cili ka në fokus ndëshkimin e korrupsionit, arrin vlerën e rreth 282 milion lekë, dhe qëllimi i tretë, i cili ka në fokus ndërgjegjësimin si dhe edukimin kundër korrupsionit, ka një vlerë rreth 42 milion lekë. Shkodra dhe Kuksi renditen tek qytetet që kanë regjistruar në dekadën e fundit rritje më të madhe të vdekjeve. Sipas një artikulli të revistës ekonomike Monitor, këto dy qargje e kanë rënje më të madhe të popullsisë, ndërmjet censit të vitit 2011 dhe censit të fundit të vitit kaluar. Sipas të dhënave të Instat në të gjithë vendin, vitin e kaluar kanë humbur jetën rreth 21 mijë persona. Në vitin 2023 Kuksi kishte 8.4 vdekje për 1000 banor, ndërsa në Shkodër humbën jetën rreth 1700 persona ose 11.5 persona për 1000 banor. Pas Shkodrës rritja më të madhe të vdekjeve e kishte Elbasani. Në vitin e kaluar në Elbasan kishte gjithsej 2050 jetë humbura. Ska që vetëm në qarkun e Beratit vdekjet për 1000 banor kanë pësuar ulje me 0.3% në periudhën ndërmjet dy censeve. Nga të dhënat e censit të fundit, Shqipëria rezultoi me rreth 2.4 milion banor, duke shënuar kështu një rënje 13.8% krahasuar me censin e vitit 2011.